Viti i ri arsimor nisi me alarmin e koronavirusit në shkollën 9-vjeçare Papa Kristo Negovani në Ersek. Infektimi me COVID-19 njërës prej pastrueseve të kësaj shkolle 9-vjeçare ka sjellë alarmin në bashkinë e Kolonjës. Janë 10 mësues të tjerë të dyshuar të prekur me koronavirus. Vetë karantinimi i 10 nga 39 mësuesve të shkollës në pritje të përgjigjes së tamponit ka ndikuar në zhvillimin e procesit mësimor të 200 nxënësve. Disa prindër morën këtë mesazh ku u thuaj se nxënësit nuk duhet i dërgonin në shkollë, por drejtoria e arsimit mohoi pezullimin e mësimit. Vetë nxënësit thanë se mësimi u bë me orë të shkurtuara, ndërsa lëndët e mësuesve të karantinuar nuk u zëvendësuan. Me orë të shkurtuara gjysmore. Orët janë shkurtuar, ndonjëherë mësimi zëvendësohet. Situata në shkollë ka krijuar shqetësim edhe mes komunitetit të prindërve, të cilët nga ana tjetër shkelin rregullat jashtë kangjellave të shkollës. Nuk e marr vesh si do të vij punë. Ka 2 ditë që është bërë tamponi dhe përgjigje së shkëtuar. 7 mësues dhe një nxënës ndërkohë janë konfirmuar me koronavirus në Elbasan, ku në ditën e parë të shkollës, 3 fëmijë të tjerë u kthyen në shtëpi pasi kishin temperaturë të lartë. Por shqetësues mbetet mos respektimi i distancimit social në oborret e shkollave, dhe faji është lënë drejtorisë së shkollave për mos organizim të turneve. Bashkimi e grupeve njërë shumë keq. Një derë tjetë për qytetë nxënësi që do hynë, dhe një derë për nxënësit që dalin. Me të dhënat e së martës, numri i mësuesve të prekur me koronavirus shkon në 16 në disa bashki të vendit.